I rritohet Elvis i programit, prezantojnë konkurente në res një kukull që e porosit në faqe plus 18. Një dit më parë janë prezantuar dy vajzat e tjera konkurente të programit. Ada dhe Mikela ishin dy konkurente të cilat trazuan me njëherë ujrat me hyrje në tyre. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ada u prezantua si infermierja seksi që kishte ardhur në program të gjente dashurin. Ky përshkrim i konkurentes ka irrituar Elvisin, ish konkurenti sezonit të shkuar. Pas debatit të madh me Antonelën për shprehjen e vrasje me litar, Elvisi ka reaguar pas prezantimit të Adës. Teksa ka marrë përshkrimin në rrjetet sociale të programit, krahas ai shkruan: "A, këtë do të më vdesin mua? Vje të bëh hataja për seksizëm, feminizëm, maskilizëm, e ca terma të reja që shpikën aty për aty në studio. Këtë vit e prezantojnë konkurentën e res një kukull që e porosit në faqe plus 18. Thank you.